cum ja e vaznis në finalen e Superkupës së Shqipërisë, nuk është pritur mirë në opinionin sportiv shkodran, qoftë tek tifozët, por edhe tek ish futbollistët dhe analistët e sportit. Njëri prej tyre është edhe Fatmir Lugji, ish kampion në vaznin dhe sot analist i sportit në Shkodër. Lugji, kemi lënë pas një ndeshje që në fakt Shkodra priste të ishte fituese. Komenti juaj. Ishte një derbi kjo ndeshje, sepse përfasonte kampionin e Shqipërisë, me nën kampionin e Shqipërisë dhe fituesin e kupës. Faktikisht Shkodra gjatë këtyre ditëve ka përjetuar një entuziazm për këtë ndeshje dhe optimizëm për sjelljen e kupës në Shkodër. Por nuk ngjete kështu, sepse Vllaznia ishte në nivelin e detit. Ajo që tregoi Vllaznia në këtë ndeshje me rezultatin 3-0 ishte shumë gënjeshtre, jo vetëm për ekipin, jo vetëm për stafin, por për të gjithë tifozërinë dhe e sportdasit Shkodran. Dhe kjo tregoi që Vllaznia në fillimin e këtij kampionati ka probleme, ka mangësi dhe duhet shumë të punojë që të finalizojë ëndrrën realizimin e tifozëve dhe të stafit që të jetë kampione dhe të marrë pjesë në Kupën e Evropës. Ku mendoni se ishin defektet kryesorë në këtë finale, ku natyrisht e goli i parë i psuar në mënyrë aksidentale, pas një gabimi të portierit Zogovic që ndoshta ndikoi edhe në anën morale të skuadrës. Megjithatë, me gjithë rezultatet e mira që ka bërë Vllaznia gjatë kampionatit të kaluar në drejtimin e trajnerit gjermano-kroat, shikojmë sepse problemi kryesor është mos formalizimi i formacionit, një emet e dukshme e trajnerit. Dhe kjo erdhi si pasojë e neglizhimit të lojës lojtarëve, por më tepër në ndërsimin e kundërshtarit dhe në ndërsimin e forcave të tyre. Pra, ishte një ndeshje të cilën gjithë e pritshim me ankth, por sidoqoftë u zhgënjyme shumë nga loja në tërësi e gjithë lojtarëve dhe e stafit teknik. Ndër të tjera është folur shumë për euforinë që kishte pushtuar skuadrën përpara ndeshjes finale, qoftë tek drejtuesi të stafit teknik, tek futbollistët dhe në përgjithësi në kampin Kuqe Blu. Mendoni se ishte një element që jo pozitiv? Po, është vërtet. Mikropi euforisë ka filluar qysh kampionatin tjetër të Vllaznisë dhe kjo eufori më tepër i ka kapur stafin drejtues, stafin administrativ dhe sidomos trajnerin. Dhe kjo ka ndikuar edhe tek lojtarët. Një javë përpara të gjithë lojtarët e Vllaznisë kanë shfaqur mendime të jashtëzakonshme sikur kupa do të vinë në Shkodër, por nuk ngjor. Kjo është shumë e dëmshme për Vllaznisë, edhe për stafin dhe sidomos për trajnerin. Kjo humbje e Superkupës është konsideruar zgjënjim në opinionin sportiv shkodran. Mendoni se mund të shërbejë stafit për një analist të thellë të ndryshojë situatën sepse shumë shpejt dhe starton kampionati dhe Vllaznia konsiderohet pretendente kryesore për trofe. Ne jemi dëshmitar të ndeshjeve përgatitore, qoftë ndeshje miqësore që ka zhvilluar Vllaznia dhe të ndeshjes Superkupës, dhe me të thënë të drejtën, Vllaznia është larg pritshmërive të tifozërisë dhe larg pritshmërive të objektiveve që kanë vendosur stafi administrativ dhe stafi teknik. Kështu që duhet një punë e madhe në formalizimin e formacionit dhe një punë sidomos në drejtim të përgatitjes fizike, se gjatë ndeshjes me Durrësin u shikuan mangësi në përgatitjen fizike të lojtarëve. Ju personalisht se shikoni të sezon futbollistik, do të jetë ajo Vllaznia e vjetshme, potente dhe shumë simpatike, më e mirë se ajo apo ndoshta me probleme? Mendoj që Superliga që do filloj në shtator do ketë një pamje tjetër, do ketë një imazh tjetër, sepse shumë ekipet e Superligës, qoftë Tirana, Partizani, Dinamo, Egnatia dhe të tjerët, sidomos dhe Kuksi, kanë formalizuar formacionet dhe kanë blerë lojtarë me blerë cilësore. Pra, gjendja Vllaznisë dhe kundërshtarët e tij na bën të mendojmë që Vllaznisi duhet shumë punë, shumë djersë që të përballojë këtë sfidë të Superligës Shqiptare. Dhe së fundi, po shumë rëndësishme, para ditën e sotme, të ditës së hënë, Bashkia Shkodër ka shpallur zyrtarisht edhe fituesin ankandit për shitjen 100% të klubit Vllaznia. Ku fituesi është shpallur, janë shpallur kompanitë që përfasohen nga presidenti i sotëm, sponsor i sotëm, Alban Xhaferi, që mund të quhet tashmë sot e prapa presidenti i Vllaznisë.
Po, është vërtet, Alban Xhaferi ka një kontrat, një vjeçarje me bashkinë si sponsor dhe ka një eksperiencë dhe një kontribut në këtë drejtim, por duhet thënë se marja e vllaznisë 100% aksioneve të tij tregon që duhet shumë punë, shumë mundë dhe shumë aftësi për të drejtuar, sepse më vështirë është ta marrësh se sa ta fitosh. I bëjmë dije donatorit Alban Xhaferi, që vllaznia është një ekip i madh, është një ekip profesionist, prandaj duhet të bëj të shmos të realizoj objektivin e tij që ka thënë në këtë kampionat do jemi në grupet e Evropës. Luqi, faleminderit për intervistën dhe suksese vllaznisë. Faleminderit edhe për ju, gazetarë.